Fillon e tim da i shefit të krimeve në komisariatin e Devollit për vepën kryerja veprimeve arbitrare. Mbrëmjen e djeshme janë shoqëruar në komisariat shtetësia Dejzi Arapi dhe shtetasi Marcel Buçi të përfshirë në konflikt për djegjen e makinës së këtij të fundit. Gjatë konflikti në komisariat me spalve, familjarët e Marcelit kanë telefonuar deputetin Gedion Albati, i cili ka qenë prezent në ambientet e jashme të komisariatit për të interesuar për ngjarjen. Sipas burimeve nga policia, Marcel Buçi pretendon se shefi krimeve e ka goditur në zyrë, ndërsa është bërë ankesë pranë AMP-s, e cila po bën hetime lidhur me këtë rast. Mësohet se shefi krimeve është pezulluar për 3 ditë derisa të vendoset përfundimisht nga hetimet nëse do të ketë shkelje të atij apo do të rikthehet në punë.